Presidenti francez François Hollande caktoi Manuel Valls që aktualisht mbante postin e ministrit të brendshëm në detyrën e kryeministrit. Vendimi erdhi pas godjes së rënd që mori Partia Socialiste në zgjedhjet lokale, rezultatet e të cilave treguan triumfin e konservatorëve dhe Frontit Kombëtar të ekstremit të djathtë. 51 vjeçari Valls do të zëvendësoj në këtë post Marc Raoult, i cili paraqiti dorëheqjen të hënën. Raoult pranoi se shumë votues humbën besimin tek administrata e tij. Mesazhi është i qartë pati thënë ai përpara dorëheqjes. Presidenti do të nxjerr konkluzionet dhe do ta bëjë këtë në interes të Francës, duke i referuar ndryshimeve në kabinetin qeveritar. Gjatë një fjalimi drejtuar kombit, François Hollande tha se Franca duhet të rregullojë siç duhet financat e saj dhe pranoi se është koha për ndryshim. Ai propozoi reduktime të taksave dhe kontributet të punëtorëve për të nxitur krijimin e vendeve të punës. Shirat e raundit të dytë të zgjedhjeve lokale në Francë treguan se socialistët humbën më shumë se 150 qytete me më shumë se 9000 banor. Fronti Kombëtar i Marine Le Pen kontrollon aktualisht 11 qytete, kryesisht në jug të Francës. Opozita e qendrës së djathtë Unioni për një lëvizje popullore mori disa qytete kryesore si Toulouse, Quimper, Saint-Étienne e të tjerë. Por socialistët ruajtën kontrollin në Paris. Kandidati atyre Annie Hidalgo do të jetë kryebashkiake e parfemëre kryeqytetit.